Do të hapim edhe studio live me një zhvillim të minutave të fundit që vjen nga kombëtarja Kuqezi. Një ndeshje të rëndësishme pritet që të luhet të pas 60 minutash në Tbilisi të Gjorgjisë, ku presim rezultat pozitiv. Por më shumë detaj në lidhje me atmosferën që ndodhet brenda kampit Kuqezi, kemi dhe kolegun Ernest Koçi. Nesi të përshëndes, si ishte atmosfera brenda kampit Kuqezi, ka ndalë edhe formacionet apo jo? Përshëndetje, vetëm pas pak çastesh do të jetë ndeshje e katërt në grupin e Ligës së Kombeve, një kompeticion që na mundson dhe na jep më shumë mundësi për të shkuar në atë botërorin e parë që ne aq shumë e duam. Por që gjithsesi vim nga një situatë as pak pozitive, pasi janë dy humbje radhazi dhe sot luajmë kundër Gjorgjisë, që është edhe ekipi që udhëheqi grupin ton. Por duhet theksuar se trajneri Silvinho, siç e tha edhe në konferencën e një dite më parë për shtyp, ka parë që kombëtarja është disi ka shpërdoruar shumë energji dhe ka përlajmëruar që do të kishte ndryshime në formacion dhe këto ndryshime ka ndodhur pasi vetëm pak çaste është publikuar formacioni zyrtar që trajneri brazilian do të zbresë sot në fush, ku vijon të jetë me formacionin 4-3-3, por do të kemi tre ndryshime kokë me kokë. Trajneri Silvinho ka zgjedhur që sot për ndeshjen kundër Gjorgjisë të lërë në stol kapitenin Hysaj dhe vendin e tij do ta marrë mbrojtësi tjetër i kraut të djathtë Ivan Balliu, i cili luan në Spanjë me Rayo Vallecano. Është ky ndryshimi i parë për të vijuar më pas edhe në një ndryshim tjetër në fazën e mbrojtjes, por të erë në qendrën e mbrojtjes ku është lënë në stol Mara Shkumbulla dhe vendin e tij e ka marrë Ari Ajeti, i cili është rikthyer në kombëtare pas atij dëmtimi që pati në muajin shtator. Pra dyshja e qendrës do të jetë Ismaili dhe Ajeti, ndërsa nga krau tjetri mbrojtjes vijon si gjithmonë Mario Mita, i cili le të themi se është kritikuar disi për atë paraqitje që bëri pak ditë më parë në ndeshjen me Çekin. Ndryshime do të kemi edhe në sulm, pra ndryshimi i tretë që ka zgjedhur trajneri Silvinho, i cili ka lënë në stol Mirlin Takun dhe sot nga minuta e parë do ta nisë sulmuesi i grumbulluar Rishtazi në listën Kuqezi të tetojt, ai është Indrit Tuci, i cili ka marrë vendin e Dakut, sulmuesi i cili luan në Spartën e Pragës dhe që sot do të provohet nga minuta e parë për vetë faktin se në ndeshin kundër Çekisë u aktivizua në një pjesë lojës ku pak kishte për të bërë në fushën e gjelbër dhe është një mundësi shumë e mirë. Gjithashtu, pjesë e kombëtarës sot për herë parë i disponueshëm për të luajtur është edhe mesfushori Feta Fetaj, i ardhur Rishtazi nga kombëtarja U21 që ishte lënë në stol në ndeshjen me Çekin dhe sot do të jetë në dispozicion të trajnerit Silvinho. Theksojmë se mesfusha vijon të jetë e pandryshuar me Laçin, Ramadanin dhe Aslanin, treshja përpara sulmuesve si Nedim Bajrami, Yasir Hasani dhe Indrit Tuçi. Këto janë ndryshime, tre ndryshime që trajneri Silvinho ka bërë për këtë ndeshje ditën e sotme. Ndërkohë, Nesti, ata që janë ekspertët e basteve, si e listojnë ndeshjen e sotme, pra kush ka më shumë shanse të fitojë, Shqipëria apo Gjorgjia? Duke i referuar faktit që ndesha do të luhet në Tbilisi, në kryeqytetin e Gjorgjisë, por edhe për shkak se na mundi një muaj më parë me rezultatin 1-0 në Tiranë, dukshëm Gjorgjia shihet më e favorizuar për sa i përket koeficienteve, por duhet të narbër se ndoshta disi është prishur kjo fryma pozitive që gjithmonë është para ndeshjes për shkak se ka patur edhe një situatë, një incident në Tbilisi që ka ndodhur ditën e djeshme, në fakt në mbrëmje ku një tifoz Kuqezi është sulmuar nga tifozët e Gjorgjisë dhe aktualisht ai ndodhet në spital. Duhet thënë se shkaki i incidentit është ose ky incident e ka zënë afillën një muaj më parë kur në Tiranë është luajtur ndeshja mes Shqipërisë dhe Gjorgjisë, ku tifoz të Shqipërisë pas ndeshjes kanë sulmuar një tifoz të Gjorgjisë dhe kjo është bërë në shenjë hakmarje. Nga një komunikim që kam patur me një prej tifozëve Kuqezi, antar i grupimit që mbështet kombëtaren shqiptare në çdo transfer, është thënë se goditja e tifozëve Gjorgjan në Tiranë nuk është bërë nga ana jonë dhe për këtë arsye ata kanë kërkuar që policia t'i shoqërojë drejt stadiumit në Tbilisi. Sipas tyre, sipas tifozëve Kuqezi, në bisedën që unë kam patur, kanë qenë tifozë të Shqipërisë, ata që e kanë goditur Gjorgjanin, por që nga grupimet të tjera dhe jo nga grupimi
i tifozve Kuqezi. Janë tifoz që ne kemi patur gjithmonë, edhe tifoz problematik që kanë hedhur sende në fushën e gjelbër, por që gjithsesi Gjorgjanët nuk e kanë harruar atë që ka ndodhur një muaj më parë dhe janë hakmarr për këtë çështje. Gjithsesi, ky është vetëm një incident dhe urojmë që mos të ketë tjerë në vazhdim, por tifozët Kuqezi aktualisht po shoqërohen përmes policisë në stadiumin e Tbilisit. Mirnesti, të falenderoj për këto detaje, shpresojmë shumë që kombëtare jon të ketë një rezultat pozitiv në Tbilisin e largët. Falenderit.